Ilir Meta i ka shkuar në zyrë Sali Berishës në një ditë të zezë për të pas qëndrimit të qeverisë së SBA-ve se çdo faktor politik që bën aleancë me Berishën nuk do të quhet intelektuari i Washingtonit. E Meta e bëri këtë pasi për një kohë të gjatë pa nga doktori një sile arrogante në lidhje me dosjen e tij të spionit që të paktën në DNA-n e Ilir Metës e ka ditur vetëm Sali Berisha ose të paktën pak njerëz rreth tij që nuk mund të flisnin. Ilir Meta shkoi në zyrën e Berishës për të marrë një koncesion të madh, të cilin atij mund t'i jap vetëm doktori, edhe këtë e tha publikisht. Ilir Meta në betejën e bashkimit të opozitës do të ketë maksimumi kandidatin në Çorovod dhe këshilltar në Poliçan. Pasi në të gjitha bashkitë e tjera, Partia Demokratike nuk ka se si t'i jap badiava poste këshilltarësh për një parti që nuk garanton asnjë ndryshim ekuilibrash në terren. Partia Iliris rezultatin e 25 prillit 2021 e pati inerci të cilin nuk mund ta ketë më. Megjithse normalisht do të marrë vota, por jo vota që ndikojnë në përmbysje. Ja të marrin Tiranën. Për të bërë diferencën, një parti aleate duhet të ketë më shumë se 10.000 vota me vete, që në thelb janë një mandat deputeti, të cilat dikur i ka pasur edhe Bamir Topi, po jo Ilir Meta sot. Në ditën më të mirë LSI në Tiranë ka pasur 20.000 vota, e me kaq vota mund të bësh diferencën, por që më 25 prill 2021, shumicën e votave të saj LSI mori në Kamuz e Paskuqane, jo në territorin e Bashkisë Tiranë. Por Sali Berisha pas deklaratës së Gabriel Escobarit është një faktor politik gjithnjë më i dobët. E sipas të gjitha gjasave, primaret që ai do të zhvillojë me kandidatët e tij do të konsiderohen thjesht si manovra të foltorës. PD-ja e ka bërë të qartë se nuk do të pranojë një të ashtuquajtur garë e cila do të komandohet nga foltoria e Berishës dhe Partia e Lirisë së Metës. Foltoria e Berishës është gjithnjë më e dobët si në planin e brendshëm organizativ ashtu edhe në planin e jashtëm. Çfarë do të thotë kjo? Berisha ka tentuar që të zhvillojë negociata me palën tjetër të PD-s për të ashtuquajtur në bashkim. Në këtë kontekst, Berisha nuk e ka komoditetin e një ndarje, një marrëveshje të drejtë me palën tjetër, por kërkon vetëm të komandojë, pasi doktori nuk ka mundësi tjetër nëse i vihet në shërbim kauzës së bashkimit. Ai duhet ofrojë, por atij i pëlqen të komandojë si dhe është i shtrënguar ta bëj këtë për një efekt politik. Bashkimi i PD-s, edhe pse Berisha është faktor, nuk e bën ata aktor kryesor, ndaj ai kërkon që primaret kalojnë nga zyra e tij. E kështu primaret nga degët e PD-s janë konsideruar si një lëvizje brenda foltorës, e cila gjithashtu nuk ecën dot e vetme, por nuk e pati mbështetjen e pjesës legale të PD-s, që siç Escobar e tha sërish mbrëmë duan pa Berishën. Ndaj sot shkoi Meta për t'i thënë Berishës që fatet e tyre nuk u puqën rastësisht, por me vullnet të lirë të njëri tjetrit, ndaj qeverisën së bashku për 30 vjet. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.